Bashkia e Tiranës në vijim të dëgjesave publike me qytetarët për prezantimin e planit përgjithshëm vendor ka zhvilluar një takim me banorët e njësisë numër 5 dhe 7. Teksa prezantoi disa nga projektet për këto njësi, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj ka komentuar edhe shtimin e aksidenteve rrugore në kryeqytet. Zakonisht aksidentet po krijojnë nga njerëz që se përdorin makinën si një mjet transporti për të shkuar në punë, po për bërë xhiro. Dhe këtu nuk është puna vetëm të bëjmë më shumë rrugë. Këtu është puna edhe ndryshojmë pak mentalitetin. Vendi varfër me naftën të çmim të lartë dhe gjysma e rinisë bën xhiro dhe xhiron gomat. Kryebashkiaku duke folur para qytetarëve për planin e rivendor tha se ky projekt është ndërtuar i menduar në planin afatgjat dhe do t'ju shërbejë brezave të ardhshëm. Plani parashikon ndërtimin e një arene të re sportive, ndërtimin e terminalit të autobusëve dhe një linje re transportit të autobusëve elektrik. Plani është që ne të ribëjmë nga e para një arenë të mirëfillt sportive, të lërave me dorë, pra një pallat sporti të ri që të jetë për funksionet ndryshme. Vetëm sot kemi biseduar edhe me pronarët e rinj të aeroportit të Rinasit, që për gjithë këtë rrugë që lidh dhe që kalon kryesisht në njësinë 7 dhe 11, ne të fillojmë dhe të fusim konceptet e një transporti të ri, autobuzet elektrik, që bëjnë distancën Tiranë-Rinas, ndalojnë dhe në zonën industriale, që nuk krijojnë ndotje, që ta bëjmë me një kompani të bashkisë. Njësit 5 dhe 7 janë specifikisht zona urbane dhe përfshihen në projektin e pyllit orbital, ku bashkia synon të mbjellë rreth 1000 pemë në muaj. Drafti paraprak i ideuar nga arkitekti italian Boeri pritet të dorëzohet Këshillit Bashkiak për miratim brenda aktivitetit.